Kishin thënë mos shko, mos shko. Kam qeshur, kam qarë, ja vlejti çdo gjë. Është një gjë e çmuar. Ndihem shumë i plotësuar. Shumë shumë e bukur. Vërtet ka kaq shumë energji. Ermali është fantastik. Më bëri, do me thënë që të besoja në vetvete. Unë jam super kënaqur. Miqtë mi më kishin thënë mos shko, mos shko ç'punë ke. Duhet them që ishte gjëja më e mirë që bëra. Po, mu ka desh paku edhe burrin me bind. Kam befasu pak, jo pak, po shumë pozitivisht. Ka qenë trajneri im personal. Me një energji super pozitive. Sa herë vinë në trajnimet e Ermalit, diçka e re zgjohet të paktën tek unë personalisht. Nuk do ta harroj kurrë. Thjeshtëzon gjërat aq shumë sa kushdo mund t'i kuptojë. Kam qeshur, kam qarë, kam ndjerë shumë ndjesi. Dhe më pëlqen energjia që ka përcjell. Ishte amazing. Ishte shumë emocionues, shumë motivues. Jam shumë e lumtur që mora pjesë. Bravo Ermal. Është një kënaqësi e madhe që të marrësh pjesë në trajnimet e Ermalit. Kam ardhur nga Stile, kam udhëtuar nga Hollanda për të parë këtë trajnim. Ja vlen 100%. He is the best, I think. Pëlqen shumë energjia që kam marrë këto dy ditë. E gjithmonë e gjen një mënyrë për të mahnitur dhe për të ndryshuar totalisht. Për mua ishte mendje shpërthyes. Ishte eksperiencë fenomenale, secili duhet ta provojë të paktën një herë. Më bën mua të përjetoja se emocione që s'ka përjetuar kurrë më parë. Rekomandoj të gjithëve, është investim vetveten. Kalojmë gjithë momentet vështira në jetë, të ndihmon jashtë masë shumë ti të përparosh përpara, ti të kesh besim te vetvetja, ti zgjidhësh probleme dhe ta dish se sa vlen.